Mirë. Pa merak, pa merak, do t'lemëroj. Mirë. Mirë. Miru pafshëm. Miru pafshëm. Më the që e bëre. Isha frikë. Frikë ti nga çfarë? Lekët që t'nisa unë ku i ke? Hilma? Çfarë ke në plan tani që na u ktheve? Isha unë ajo që vendosa ta mbaja, ai më tha hiqë. Po babit si do i dalësh përpara? Do i gjej një gjë. Atëherë pse s'u ktheve ta bënim këtu? Nuk shkoj në shtëpi kështu. Duhet t'i kem pa tjetër. Po pse duhet i bindesh gjithmonë atij? Sepse është baba yt. Më duhet pak telefoni yt. Gjen, a mund të na ndihmosh? Po për çfarë se nuk po ju kuptoj. Na duhet ndihma jote. Lutem bëj për mua. E di si është puna. U lodha, nuk e dua më këtë jetë kështu. Orion? Hilma, ku është çuni? Elma, se do dal, do hap derën, do dal. Elma, do makinën se do la, do la, se do mbaj makinën.